Mirë, një sezon me shumë sfida, fillimisht duket se në tre javët e para debati do të përqendrohet tek çështja e dosjeve. Si e shikoni këtë debat dhe a mendoni se është koha e duhur që të bëhet transparencë për këtë çështje? Në mënyrë se si u nis kjo, duket e paragjykuar. Çështja e dosjeve është një çështje e cila hap debat faktikisht. Unë në një periudhë para 10 vjetësh, pitë kam bërë një artikull në gazetë, në kohën që nuk kam qenë shumë aktiv politik, dhe realisht kam qenë kundra. Jo sepse, do të thënë, jam pro atyre cilat kanë bërë rolin informatori, por duke pas parasysh përgjithësi shtresa ma, në një sulmosh ma shumë, kanë qenë shtresa të këndegur politik, edhe në një në një rast, pavarësisht se mund të rezultojnë me dosje, por nuk kanë bërë, nuk kanë dhënë informacione. Atëherë duhet që këto njerëz ne i dënojm dy herë. Qose do kishte një gjë, do të thonë që mund ta ndante këtë pjesë, pra njerëzit për krah nga regjimi, të cilët me dëshirë kanë shkuar, kanë dhënë informacione, të dënoshin, jo, por kam thënë që të mos jenë në aktivitet politik, kjo mund të ishte diçka më e pranueshme për logjikën time. Por gjë e tillë është pothuajse e paralizueshme. Prandaj gjykoj që duke pas parasysh edhe mënyrën se si u fillu kjo punë, ndërkohë që ka shumë vite që diskutohet, duket që domethënë u fillu pikërisht për zotin Meta, nuk besoj që mund të sjellë ndonjë gjë pozitive për gjithë kombin shqiptar dhe për gjithë politikën shqiptare, por mund të sjellë pozitivisht diçka pozitive për majorancën. Se po të dumë këta gjithë partijet... Se, zoti Meta është i qetë, a i madje ka kallëzuar për falsifikim. I kanë gradu edhe i kanë ditë shumë mirë. Që gjithë është i me këte, sigur në më kryojnë një mash për me hek gështenjet pa direktur të veda. Që gjithë, nuk më duket që është momenti i duhur që mund të bëhet, jetë tjilë mas 30 vjetës.